Sa për ta kalu, kalu pragun? Për ta kalu pragun kush? E, në, në këtë rasta a këja që është realisht në kuvend? Sëpse të... nga oponentët të tjirë qoftë opozitor, qoftë analist, mm. e, ledzohet si një koalicion, një bashkëpunim, sa për t'i bashku forësa që të t'kalojnë pragun për të bërë pjesë e kuvendit? Kjo është që sharokë. Jo është që sharokë. Në ndoni më shumë? Jo është. Koalicionja a kjo pa koalicion, alianca, jo vetëm se do të ishte në kuvend, po më fuqishme se kur në kuvend. Dhe këtë javë garantoj dhe do të shojmë rezultatet në një të ardhme të ofert besoj. Me koalicionin me nismën, është përtej numrav, ose shifrav, ose kalkulimeve matematikore, le ti themi ashtu, është një frymë është një frime cila për kriot për një alternativë qeverisëse kundrejt sot kësoj qeverije dhe për të ofruar qytetarit një alternativë tjetër, po edhe ndërkëmtarve. Dhe me këto rast, figura e Zotit Aradina i besoj që është ajo që i paraprin të gjithë kësoj situate, sëpse sot për sot duhet të pranojmë gjithë dhe se cili përtej dëshirave tona individuale i vetëmi i burë shteti dhe që më bo një arsye edhe një përvoj, një kapital, është Ramosh Haradinaj në Kosovë. A i bje që në këtë koalicion, në një list për bashkët zgjëdhore, Haradinaj do tjetë kandidat për postin e kryeministrit? Pa tjetër, është e pa diskutushme, mm. nuk është nuk është diçka që diskutohet, thotë nuk jemi... <laughs> e ka mirë kuptu edhe Limaj dhe Nisma. Po, është e patë diskutushme që Aleonca është bështi i këti koalicioni, dhe që dhe koalicioni është i bërë, besoj që e këni po edhe përmes lojmëve, është i bërë në, në, AKS, në Selina AKS dhe është në pajtu shmëri, besoj, që dëse cilë nuk është ta se diskutushme e punë që Zotë Radinaj do tjetë kandidat, kandidat dhe kërëministri besoj i arshëm. A do të gjëruhet koalicioni me më shumë parti? Po, koalicionin do të zgjeruat besoj edhe me grupet të tjera politike në Kosovë, me shoqërien civile, do të të pritët që të ketë për rrëth këti boshti edhe shumë grupe tjera të cilat do t'ju bashkohen njëra pas tjetërës. Do të këtë var... parti të tjera politike që janë qoftë brenda ose jashtë parlamentit? Po, po, po. Edhe ato brenda, të zëmë? Për ato brenda, akoma të ashtë të fjallë me siguri për PDK në dhe LDK në. Ato ish. do të ashojmë se nuk jemi marë vendim të tjilë. Mm -hmm. Thotë, ne jemi pajtu në kryesi për të asëgjeruar koalicionin përveç dy partive që do të jetë një vendim i veç, veçantë për partitë që janë parlamentore sot. Po çka është parti politike jashtë parlamentore ose grupe të caktuara të shoqërisë civile për vështirësh do të jenë të pranueshme do thotë me këtë vendim të kryesisë. Pastaj më vonë që fse ka ndo parti, supozojmë PDK-ja, interes për të bashkuar, atëherë besoj që do të ketë një vendim tjetër të antarëve të kërësijës dhe besoj që do të ketë ket, ket pajtem, se besoj